Opozita e presion tha që përshpalljen e datës së re të zgjedhjeve pas dorëheqjes së Aradina Edveseli kthehet me urgjencë nga Shtetet e Bashkuara. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić e quan dorëheqjen e Ramush Aradinajt mashtrim për qëllime politike, synon të rrisë popularitetin e tij. Partia Demokratike akuzon qeverinë se jep koncensione vetëm për klientët e kryeministrit, çdo dëm që i është shkaktuar shteti do të kthehet pas. Një ditë pasi vrau me thi gruan, autori i krimit i dha fund jetës duke u mbytur, policia gjeti trupin e pajetë të 37 vjeçarit në zonën e sektorit Rinia. Tjetër aksident tragjik në autostradën Tiranë-Elbasan, makina përplaset me bordurën e rrugës humbi jetën 31 vjeçari, shkak shpejtësia e madhe e mjetit. Përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e Vision Plus. Pas dorëheqjes Ramush Aradinajt në Kosovë ka nisur kalkulimet politike, opozita po ushtron presion të madh që presidenti të shpallë datën e re të zgjedhjeve të parakoshme. Por kushtetuta i jep mundësinë Shimthaçit të kërkojë edhe një emër të ri për kryeministër brenda radhëve të koalicionit fitues të zgjedhjeve të fundit. Dorëheqja e parevokueshme e kryeministrit Ramush Aradinaj duket se i ka kapur të gjithë në befasi. Personalitetet kryesore politike e kanë mësuar lajmin nga mediat, ndërsa tani çështja kryesore është nëse do të ketë Kosova kryeministër të ri apo vendi do të shkojë në zgjedhje brenda 45 ditësh. Presidenti Hashim Thaçi po përballet me presionin e opozitës për të caktuar sa më parë një datë të re zgjedhjesh. Lidhja Demokratike e Kosovës, pas mbledhjes së kryesisë, i është drejtuar presidentit Thaçi me kërkesën për të nisur konsultimet me partitë politike për caktimin e datës së zgjedhjeve të parakoshme. Ndërsa kryeparlamentari Kadri Veseli ka lajmëruar se menjëherë pas kthimit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të përcaktojnë hapat e radhës me strukturat përkatëse, duke patur prioritet interesat e Kosovës. Një tjetër mundësi është që presidenti të kërkojë brenda 10 ditësh nga koalicioni fitues i zgjedhjeve të fundit që të propozojë një person tjetër për postin e kryeministrit. Neni 95.5 e kushtetutës së Kosovës thotë se nëse kryeministri jep dorëheqjen ose për arsye të tjera posti i tij mbetet i lirë, qeveria bie dhe presidenti i Republikës së Kosovës në konsultim me partitë politike ose koalicionin që ka fituar shumicën në kuvend, mandaton kandidatin e ri për të formuar qeverinë. Nëse parlamenti dështon dy herë radhazi që të zgjedhë kryeministrin e ri të Kosovës, atëherë presidenti shpall zgjedhjet e parakoshme që duhet të mbahen brenda 45 ditëve. Ramush Aradinaj është shpallur i pafajshëm dy herë nga drejtësia ndërkombëtare. Analistët e quajnë këtë thirrje të tretë nga gjykata e Hagës si një rast të paprecedent që lidhet me taksën ndaj Serbisë dhe për bllokadën që kjo taks po i bën dialogut Prishtinë-Beograd. Kryeministri Edi Rama ka qëndër të fundit politikan të Tiranës zyrtare që reagoi për lajmin e dorëheqjes së kryeministrit Kosovar Ramush Aradinaj e thirrjen e tij në Hagë. Këto ftesa në radhë nga Haga për protagonistët e UÇK-s janë një sfidë re e çdo njërit prej të thirrurve, në vazhdon 20 vjeçare të betejës së pas luftës për të provuar deri në fund pafajsinë e tyre. Por janë edhe një sfide pa përfunduar kombëtare në anën e duhur të historisë, shkrua në një postim në rrjetet sociale kryeministri Edi Rama. Departamenti Amerikan i Shtetit ka përshëndetur vendimin e kryeministrit Ramush Aradinaj për të dhënë dorëheqjen e parevokueshme, pasi është thirrur si dyshuar nga gjykata ndërkombëtare e Hagës. Në një reagim për zërin e Amerikës, Dash thotë se Shtetet e Bashkuara përgëzojnë respektimin nga ana e Aradinaj të thirrjes për të paraqitur pranë gjykatës speciale me sedi në Hagë, ku do të intervistohet për krime lufte dhe të pasluftës. Prokuroria e posaçme nuk pranoi të japë ndonjë hollësi rreth ftesës për marrjen në pyetje të Ramush Aradinaj që pritet të ndodhë nga mesi i javës së ardhshme. Por për Beogradin dorëheqja e kryeministrit të Kosovës është vetëm një mashtrim politik. Presidenti serb Aleksandar Vučić u tha gazetarëve se veprimi i Ramush Aradinajt ka për qëllim rritjen e popularitetit.
Presidenti serb Aleksandar Vučić ka deklaruar se Beogradi i pret pa eufori zhvillimet e fundit në Kosovë pas dorëheqjes së kryeministrit Haradinaj. Pasi sipas tij ky është mashtrim politik për të fituar edhe më shumë popularitet. Gjatë një konference për mediat në Beograd, Vučić tha se i kupton edhe pritshmëritë e njerëzve për vendosjen e drejtësisë për atë që ka ndodhur në territorin e ish Jugosllavisë. E kuptojmë jo gëzimin, por një farë kënaqësie tek pjesëtarët e popullit ton për shkak të ftesës dërguar Haradinajt për intervistë dhe faktin që ai është i dyshuar për krime lufte. I jam i sigurt që do ta lirojnë pas 40 tetorëve dhe pastaj do të kthehet në mesin e ekstremistëve në Kosovë, duke u promovuar si trim që lufton për ruajtjen e tërësisë territoriale të vendit. Dhomat e specializuar në Hag të formuara për të iniciuar rastet e dyshuara për krime lufte funksionojnë sipas ligjeve të Republikës së Kosovës, të cilën Serbia nuk e njeh. Vučić e konsideroi vijimin e dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit një domosdoshmëri për stabilitetin në rajon, duke thënë se Serbia do të përkushtohet në këtë drejtim. Por arritja e një marrëveshje përfundimtare tashmë duket se do të kërkojë edhe më shumë kohë. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se ka vendosur në kontroll drejtësinë. Në një postim në rrjetet sociale, Basha ka deklaruar se kryeministri nëpërmjet kryebashkiakut në detyrë Vangjush Dako dhe krimit organizuar kontrollon jo vetëm pushtetin lokal, por edhe drejtësinë. Bashkëpunëtori i bandës kriminale të Avdylajve, liruesi nga burgu i Lul Berishës dhe pastruesi i parave të krimit në Durrës, duhet të ishte në burg, por ai është padroni i tyre që duhet ta dërgoni në burg. Jemi kthyer në kohët e errta kur drejtësia ishte partia kriminale, shkruan Basha. Sipas kreut të Partisë Demokratike, me këtë drejtësi nuk do të ketë kur politikan në pranga e as kriminal në burg. Për këtë arsye ka ardhur koha që vendi të çlirohet nga sundimi i Edi Ramës. Ky reagim i liderit të opozitës vjen vetëm një ditë pasi gjykata e Durrësit i dha mandatin Valbona Sakos, e cila fitoi bashkinë në 30 qershor. Opozita deklaron se pas aferave korruptive të koncensioneve që ndrojnë klientët e qeverisë, duke u referuar kontratave të rrugëve, Partia Demokratike akuzon kryeministrin Rama se po fut duart në xhepat e shqiptarëve, ndërsa siguron se çdo dëm do t'i kthehet pas shtetit. Partia Demokratike ka akuzuar qeverinë se preferon koncensionet për ndërtimin e rrugëve ndaj financimeve të Bashkimit Evropian, si një strategji që çon më shumë bëra në xhepat e klientëve të qeverisë. Antarja kryesis Grida Duma ka shfrytzuar samitin e Poznanit ku Shqipëria nuk mori asnjë projekt për të mbështetur këtë akuzë. Sipas opozitës, projekti më i rëndësishëm samiti ishte autostrada Adriatico-Juniane, për të cilën të gjithë vendet e Ballkanit me përjashtim të Shqipërisë morën fonde nga BE. Me rrugët Milot Baldren, Thuman Kashar dhe Kashar Rogozhin, Shqipëria është e përfshirë në këtë projekt me një gjatësi rrugore prej 82 kilometrash. Por, qeveria Edi Ramës ka vendosur të mos marë asnjë qëndark nga Bashkimi Evropian. Arsye e vërtet, nuk është braktisja që i bën Europa Shqipërisë, por është korrupsioni i qartë dhe i pastër i Edi Ramës. Si pas opozitës, qëllimisht qeveria nuk paraqiti projekte në samitin e Poznanit. Konkretisht, projektet e tre rrugve kanë një kosto totale prej 1.3 miliard euro për 82 km rrugë. Krahasimisht, 1 km rrugë me projektin e famshëm të ashtu quajturave PPP-të Edi Ramës kushton 16 milion euro, ndërsa me projektin e Bashkimit Evropian 1 km rrugë kushton 1.2 milion euro. Edhe për këto, koncensione PD ka paralajmëruar se do t'i nështrojnë ligjit antimafia e çdo dëm i shkaktuar ndaj buxhetit të shtetit do të kthehet pas. Aplikacioni Vision Plus. Lehtësi pa fund përdorimi dhe aksesi. Video të gjitha programeve. Informacionet më të fundit. Ndiq kudo që ti jesh, Vision Plus Live. Ky është momenti. Shkarkoni tani aplikacionin e Vision Plus në App Store dhe Play Store. Shohim edhe të tjera zhvillime. Një ditë pasi masakroi me fikë gruan e tij, autori i ka dhënë fund jetës. Ai është mbytur në det pranë zonës së njohur si sektori Rinia në Durrës. 36-vjeçaria Hasbi Ekasa u vran nga bashkëshorti në sy të djalit, ndërsa krimi dyshohet se ndodhi nën motivet e xhelozisë.
Pakor pasi kreu krimin makabër ku vrau bashkëshorten e tij në pranitë të fëmijës, autori Adriatik Kuka është gjendur i mbytur në det. Trupi i tij u zbulua nga policia e Durrësit në orën 7:30 minuta të mëngjesit të së shtunës në zonën e njohur si sektori Rinia. Para në vendit të ngjarjes, ndodhej edhe makina me të cilin autori ishte larguar një ditë më parë pas vrasjes së bashkëshortes në spital. Dyshimet janë se 37 vjeçari mund të jetë vetmbytur për shkak të gjendjes së rënduar psikologjike, por policia ka nisur hetimet për të zbardhur ngjarjen. Një ditë më parë Azbie Kuka, 36 vjeç, u godit me thik në zemër nga bashkëshorti i saj në pranitë të djalit 10 vjeçar. Pas krimit ai njoftoi prindrit e viktimës. 36 vjeçaria kishte urdhër mbrojtje pasi dhunohej në mënyrë sistematike nga bashkëshorti për motivet e xhelozisë. Një 31 vjeçar u bë viktima e radhës e aksidentit që ndodhi tek rreth rrotullimi pranë qendrës tregtare në aksin Tiranë-Elbasan. I riu udhtonte me një makinë të tipit Benz kur u përplas me bordurën anësore të rrugës ndërsa shkaku bë shpejtësia. Një pjesë e autostradës Tiranë-Elbasan tashmë mund të cilësohet rruga e vdekjes. Sërish një 31 vjeçar gjatë orëve të para të së shtunës humbi jetën në një aksident ku mendohet se shkaku i tij ishte shpejtësia tej normave të lejuara. Aksidenti i rënd ndodhi në rreth rrotullimit pranë një qendre tregtare ku rreth një muaj më parë humbën jetën edhe tre anëtarë të një familjeje. Bujar Marku u thonte me një automjet tip Mercedes-Benz nga Elbasani në drejtim të Tiranës dhe rreth orës 4 të mëngjesit kaloi mbi rreth rrotullim duke u përplasur me bordurat mbrojtëse të rrugës. Fatkeqësisht 31 vjeçari ndroi jetë menjëherë ndërsa për policinë aksidenti është i pashpjegueshëm për shkak se në këtë aks nuk mungojnë sinjalistikat që paralajmërojnë uljen e shpejtësisë dhe devijimin e rrugës. Për këtë vit në këtë rreth rrotullim ky është aksidenti i 9 me pasoja për jetën e drejtuesve të mjeteve. Po si pas burimeve në këtë aks, gjatë orëve të natës zhvillohen edhe gara me makina të shpejta, ndërsa në të kaluarën, policia ka zhvilluar edhe aksione për ndalimin e këtij fenomeni të jashtëlishëm dhe të rrezikshëm. Gjatë javëve të fundit, numri i aksidenteve në mbar vendin raportohet në rritje, ndërsa ende pa u mbyllur muaji 7 për këtë vit, në rrugët e vendit kanë humbur jetën mbi 110 persona. Nisur nga numri i lartë i aksidenteve, policia rrugore e ka shtuar patrullimet në akset me ngarkesën më të madhe, kreu i policisë Mitat Tola paralajmëroi drejtuesit e mjeteve, të cilve u kujtoi tashmë se gjobat vinë edhe në shtëpi. Ndonse gjatë ditëve të fundit ka ndodhur 10 aksidente me pasoja të rënda, sipas policisë rrugore, krahasuar si 6 mujor me vitin e kaluar, numri është më i vogël. Nga autostrada Tiranë-Durrës, numri 1 i rrugorëve, bëri apel për drejtuesit e mjeteve që të respektojnë rregullat e qarkullimit. Respektimi i shpejtësisë, vendosja e rribit sigurimit, mos përdorimi pjesë alkolike. Ky korpus i normave të sjelljes është një korpus që na çon në destinacion të sigurt dhe na kthen të sigurt. Në autostradë zakonisht një nga normat kryesore që duhet respektuar është mbajtja në vëmendje në timon dhe respektimi i distancës sigurisë për shkak të kushteve të udhëtimit. Normalisht, celulari është nga shkeljet që është ndëshkuar më shumë dhe do vazhdoj të ndëshkohet më shumë, pavarësisht margjit të ndëshkimit, që është një gjobë e ullët, më thënë, por janë pothuaj 90.000 masë administrative vetëm për 6 muajt e parë, vetëm për këtë shkelje. Tola u tërhoqi vëmendjen shoferëve të mos harrojnë se tashmë gjobat vinë në shtëpi. Radari, aparatet alkol testus, aparatet fotografik, kamerat e ndryshme që ka shërbimi policisë, të gjitha përdoren për të identifikuar ata drejtues mjeti që nuk respektojnë kryesisht normat e sjelljes. Të gjithë këto shkelje, edhe në momentin që ne nuk arrim ta ndalojmë drejtuesin e mjetit për shkak të fluksit të trafikut, plotësojnë gjobat në mungesë dhe ju dërgojnë atyre në adresat përkatëse. Në statistikat tona, policisë rrugore ka filluar të bjerë numri i masave të identifikuara aty për aty, pra të themi me ndalim, dhe është rritur numri i masave administrative që shkojnë me post në banesat e qytetarëve. Edhe në kohën që drejtori i policisë rrugore po jep të këtë prononcim për mediat, pas krave të ti ndodhi një aksident pa pasoja, për shkak të mos respektimit të distancës nga ana e drejtuesve të mjeteve. Konfindustria i kërkon qeverisë që të mos e miratoj koncensionin e kontrollit të pompave të hidrokarbureve. Kjo shoqate konsideron procedurën e ndjekur jo ligjore dhe në kundërshtim me interesin publik. Konfindustria thot se nuk ka asnjë sqarim bindës se do t'i ulen abuzimet në treg dhe si do t'i shërbehet më mirë konsumatorit, ndërkohë që arkës së shtetit do t'i mungojnë 70 milion euro.
Kalimi i këtij shërbimi nga shteti tek privati, thot shoqata e biznesit, mund të shoqërohet me marrëveshje mes operatorëve për të rritur më tej abuzime në treg në kurriz të konsumatorëve. Ndaj për të gjitha këto arsye, Konfindustria kërkon mosmiratimin e këtij koncesioni nga qeveria. Dogana e qafthanës dhe ajo e kapshticës po përballen këto ditë me një fluks lëvizjesh qytetar nga Maqedonia e Veriut, zgjedhin bregdetin shqiptar për të pushuar, ndërsa emigrantët kthehen nga Greqia pranë familjarëve. Fluks i lartë lëvizje në pikat e kalimit kufitar të qafthanës dhe ato të kapshticës. Vetëm një ditë më parë në këto dy dogana kanë hyrë dhe dalë rreth 12.000 shtetas shqiptare të huaj. Fluksin më të madh të lëvizjeve e ka regjistruar pika e kalimit kufitar të qafthanës me rreth 6.000 persona në hyrje dhe dalje, ashtu si shka edhe numrin më të lartë të hyrjeve të shtetasve të huaj, me rreth 2.500 të tillë. Fluksi i lartë ka qenë edhe para ditën e së shtunës. Shumë fluks ka. Të gjithë shqiptarë? Po thuaj se, po ka edhe komësi të tjerë, po edhe shqiptarë ka shumë. Nga Struga. Ku po shkoni kështu? Në Durrës. Për çfarë? Vikend të bëjmë një dy ditë. A vini shpesh? Gati çdo 2-3 javë jam. Ka fluks duket po. Ka fluks. Nga vjen gjithë ky fluks? Pse? Po, nga që duam të jemi në Tiranë, të jemi në Shqipëri, mjafton. Për blerje, për dhurata, për gjithçka, për shtëpi, bëjmë të gjithan. Bregdetin gjithashtu po e vizitojmë Vlorën, Durrësin, Jugun. Vjeni të shkoni në Dhërmi. Do kaloni pushimet atje? Po, po, një javë, po. Për të përballuar fluksin në rritje në kapshtis, por edhe në qafthan, nga ana e policisë së kufirit është shtuar numri i sporteleve. Burime zyrtare bëjnë dije se me kapacitet maksimal sportelesh punohet edhe nga pala e Maqedonisë së Veriut, ndërkohë që punohet me sportele të reduktuara nga pala greke. Mesatarisht, çdo ditë javës nëpërmjet pikës së kalimit kufitar të qafthanës, hyjnë dhe dalin 6.200 shtetas shqiptarë dhe të huaj. Bashkia e Tiranës ka nisur punën për transformimin e parkut Rinia, projekti parashikon ndërtimin e këndeve të lojrave dhe hapësirave çlodhëse për të gjitha moshat. Erion Velia e premtoi se parku do të kthehet në hapësirën më të frekuentuar nga banorët e kryeqytetit. Parku Rinia brenda pak kohësh do të ketë një pamje tjetër. Bashkia e Tiranës nisi punimet për atë që e cilëson transformimin e një tjetër mjedisit të gjelbër dhe një nga hapsirat më të frekuentuara nga qytetarët. Dhe besoj që do të shkojmë nga një park që është estetik për syrin dhe i përdorur nga vetëm disa qytetarë në një park që është totalisht i transformuar dhe do të përdoret nga ajo që unë besoj 10 fish i qytetarëve që e frekuentojnë sot parkun Rinia, një park që do të rikonceptohet si një park butik i asaj që është zemra e Tiranës. Velia i premtoi edhe më shumë kënde lojrash për fëmijët, por edhe hapësira për të moshuarit. Do të kemi një fokus të madh tek fëmijët, pasioni Bashkisë Tiranës, kështu që do të kalojmë këtë vit nga 50 në 100 kënde lodrash, edhe dy prej tyre do të jenë këtu, dy hapësira për fëmijët, njëra në hyrjen e parkut nga bulevardi, tjetra në hyrjen e parkut nga Myslymfshyri. Do të kemi një hapësirë për të moshuarit, një nga vërtetjet më me vend që kemi marrë në 4 vitet e para, që siç duan traktohen fëmijët, kanë nevojë edhe një moshuar për një tavull, për një domino, për një shah. Investimi parashikon edhe ndërtimin e një baseni ujor që nis nga monumenti i Pavarësisë dhe përfundon në pjesën fundore të parkut, ndërsa rrugicat do të shtrohen me gur dekorativ. 6 muajt e parë të këtij viti i kanë sjellë rritje të prodhimit në sektorin e bujqësisë. Teksa vizitoi një pik grumbullimi të frutaperimeve, ministri Bledi Çuçi tha se produktet shqiptare tashmë janë konkurruese në tregjet e huaja. Kjo është një pikë grumbullimi në Lushnjë, ku 10 kamion me fruta dhe perime nisen drejt vendeve të Bashkimit Evropian për eksport. Sipas të dhënave, vetëm në 6 muajt e parë nga kjo pikë janë nisur 600 kamion, ndërkohë që gjatë 2018-s pati 800 të tillë. Ministri Blendi Çuçi inspektoi këtë hallë të ndërmjet me mesfermeri dhe tregut për të konfirmuar rritjen prej 24% të bujqësisë shqiptare. Është rrit eksporti i perimeve kryesore, domates, specit, lakrës, kur ishte kastravecit, është rrit gati 90% mesatarisht nga vjet, nga 2018 si vjet. Kështu që ka një prodhim të jashtëzakonshëm edhe në vlerë pa diskutim, sepse edhe në çmim dhe po të arrim ne që të marrim certifikatet e Global Gapit për produktet tona në pjesën më të madhe kuptohet, ne automatikisht do rrisim 30% çmimin e produkteve.
Ministri e vuri theksin edhe tek cilësia e produkteve, sipas tij deri më sot nuk ka patur kërkesa të kthyera nga vendet e bashkimit evropian. Si për të dhënë një mesazh bindës për debatet mbi cilësinë, ministri konsumoi një shelqi. Qeveria ka ndërmarrë një sër vendime shkëlqyese me qëllim stimulimin e sektorit, siç janë heqja e inputeve në bujqësi, heqja e TVSH-s për makineritë, si dhe zbatimin e skemave financuese. Ishte gjithçka që kishim përgatitur për edicionin informativ të orës 15 në ekranin e Vision Plus. Faleminderit që na ndoqët, mirupafshim.